Debatet nuk kanë të sotur dashurmiq. Ka pasur personazhe interesante sot në ndeshje, kemi marrë intervistë Leka Meksit, ish kryeministri i Shqipërisë, tifoz i Partizanit, dhe Erjon Bogdani që gjendej në stadium. Djelim këto intervista pasaj këtu me diskutime. Si tifoz i vjetër i Partizanit, thosht vija dhe unë, me që se kam afër shtëpi stadiumi dhe pash. Me gjatë si ju duket kjo Partizan në krasim, atë sepse ju jeni tifoz i vjetër i kësaj skuadre? Ka ndryshime në shumë sende, po kuptohet që është tjetër futbolli sot që ka i viteve, shumë viteve për para. Dhe Partizani ndodhet në një pozitë të favorshme, si mbjet për të luftuar për titullin do të ja uronim. Por në Shqipëri duhet të rrezohet dikush që fitosh ti që je i dyti. Shpresojmë. Na thot dy fjalë për ndeshjen. Jo, ndeshje e bukur, ndeshje me ritëm. Ishte një ndeshje ku Skënderbeu luajti më mirë, kurse Partizani e fitoi. Megjithatë tashmë ju e shihni edhe në këndvështrimin e trajnerit të ndeshjes. Ishte i merituar ky rezultat? Thash që ekipi i Skënderbeut luajti shumë e mirë, kurse Partizani bëri dy gjuajtje, një aksion shumë bukur që erdhi dhe goli, kurse gjuajtja tjetër që përfundoi në shtyllë. Megjithatë, që dalësh kampion duhet që ti fitosh të ndeshje. Komente sinemati? Interesante kjo Leka Meksit. Po, interesante dhe e Meksit dhe Bogdanit tham fillim fare që është ndeshje e bukur, pastaj tha e fitoi ndeshje me dy gjuajtje Partizani. Çaj ka pëlqyer atëherë kur si ka pasur qendrëshë e bukur. Kur ka bërë dy gjuajtje dhe një e bëri gol. Me tani shit tani, të themi gjë, sim se isha në stadium. Dhe ke parasysh sikur ndesh kur shef ndeshje të Champions League-s piqë shef orë dhe Cana, Lorik Cana, shoku Bogdanit ka thënë që çapo bën këta. Çe rekordi par pra. Ky tjetri thotë që është e bukur. Po tash nuk do. Ndeshja, a dëgjoj me vëmendje tani? Ndeshja iku kot, fluturonte koha për një njerëz që ishte. Jo, nuk fluturonte, jo Manusha. Ora sot 3, u flas nga fluturonte koha Manusha. Ora ngeli në mesdit ishte, jo ora ngeli në mesnat. Po mëse ti shef televizor për të punën. Fluturoi koha vetëm ke momenti golit Manusha. Ajo zbukuroi atë, ishte makiazhi më i bukur që u bën. Po mu që punoj aty poshtë, pe në për koridor. E pashi po flisë edhe më banoçi. Ju kemi ty se. Ka një moment tjetër interesant, para se të kushtesi. Jo, po lidhet me këtë, mos e kalo. Kur thon për një femër që ose ai mira, mos gatro fytyrë fytyrë pa me femër e mirë tha. Mos gatro ndeshje e rëndësishme, ndeshje e bukur. Po kupton? Jo. Fal. Kur ti jeni ndeshje dhe kalon ndeshje rëndësishme, po jo ndeshje e bukur. Kalon minuta, kalon kohë. Po është rëndësishme, prandaj kalojnë minutat më së. Ka tension brenda se si do të çfarë ndodhi, rezultati etj etj. Këtë duam ne intrigën brenda, këtë duam. Po kjo nuk është e bukur, por është e rëndësishme. Ka rëndësi, ka tension, ka ndryhje të forta, ka ngjarje, po jo bukuri, ndeshja nuk jep bukur. Tani me një sy si ky imi shef çik bukuria aty. Çfarë ka ndodhur sot? Çfarë ka ndodhur sot? Se leg, mos u merrni me këtë. Se sot ka pas një aktivitet politik, po pjesa më e bukur ke Partia Socialiste ishte që kryeministri dhuron braçës tifozit numër 1 të Partizanit një libër të firmosur nga lojtarët e Juves. Ta shohim këtë se është vërtet interesante. Pastaj me gëzimin këtu. Dua ta nis me një urim. Një urim për një socialist të flak, bashkëpunëtor, palodhur. Deputet shëmbullor, shok besnik dhe nevrik, i cili sot mbush plot 45 vjeç, Erjon Braçën. Erjoni është edhe një Juventin i paepur. Dhe me që Partia Socialiste është bërë si Juventusi, që vetëm fiton dhe pas çdo fitore akuzohet nga kundërshtarët e lodhur se fiton me hile, thash se ky është vendi më i mirë për t'i bërë Erjonit dhuratën e 45 vjetorit. Është albumi i historisë lavdishme të Juventusit që e kanë firmosur Enkas për shokun Erjon, shokët Gigi Buffon, Gonzalo Higuain, Chiellini, Marquizio e tjerët me radhë. Erjon, hajde me librin.
Dhuratën më të bukur e morin darkë nga fitoria e Partizanit. Cile mat? Ata kuptosh Manush, e hëngrit dhe Juve, yri ke PS-ja Juve. Në gjithatë ka një progres për Erjonin sepse vetë kryeministri kur erdhi në Spanjë i dha bluzën e Iniestës. Tani tashti është libri i Juventusit. Domethënë atje Barcelona, këtu Juventusi, duket që kryeministri ka ditë shortin. Po ti fotosh ke Partizani atje. Megjithatë kur del nga liçeni Braçës, unë shokoj andej është me bluzën e Barcelonës. Dhe për mënyrën se si luan Braçja, si luan politik, afron më shumë e Barcelonës se sa me Juventus. Lutoka. Po. Kemi kemi ne për Partizani Korça, kemi ne gjë tjetër, në gjë që ka mbet, ne po. Mendoj se ishte një ndeshje shumë e tensionuar edhe e pritshme, nuk është e parë që Partizani të rriqet në mbrojtje. Gjithë ndeshje. Kemi këto 9 ndeshje të mbetura, ku kemi ne hije? 50 gray of shade, janë ato, ku kemi ne një intrig. Ato që luajnë me korabin do janë hije gjithmonë. Ke korabi, ja? Skuadra që do luajnë kundër korabit. Edhe ka një lloj dorëzimi apo po do varet nga gjithë premiet që do jepen, që do akordohen nga të tretë. Kjo se dëgjova një deklaratë ishte shumë interesante, domethënë edhe çuditshme ndërkohë. Cila? Që thoshte trajneri Gerta Xhiu që neve presim të stimulohemi nga kundërshtarët që të luajnë drejt. Zakonisht kampionati shqiptar legat janë paguar që luajnë drejt, jo drejt. Ktu nuk paguhet lek për sigurinë, tu paguhet lek për të hapur portën. I vetmi që është treguar i sinqert vetë tani. Po të motivuar domethënë që kundërshtarët i japin korabin nga të tretët, më nga të tretët, jo nga kundërshtari i fal. Po nuk jemi në atë nivel, nuk jemi në atë nivel më Manush për dhëm dek për të luajtur drejt. Duket e pranuar se po prapë favorazhim është kjo. Ne jam i sinqert, deklarata e parë sinqert të pak. Po të sinqert. Erë parë që ndodh në Shqipëri. Ja, kjo është ka disa vende që është lejuar në fakt. Po shumë Spanja është e lejuar me sa. Po varet nga kultura e kampionatit, është e lejuar. Jo, të simulosh, jo. Nga të tretë. Jo, kjo që thotë ti e di shumë mirë, thotë, e quajnë maleta, do një valizë që lviz, për shkak ku diun. Luan një rival kundër Korab. Nuk është e jo, nuk është e lejuar, por nuk është e dënueshme. A nuk është e dënueshme? Tani ka filluar ta bëjë diçka kështu që moralisht të paqen. O Manush, po ne erën e parë se na naktë valizhen dhe luaj kundër këtij mos i hap portën. Erën e dytë ne t'japim valizhen, thua hap portën. Shembulli kështu shkon valizha kënë e Manush, nuk shkon valizha gjithë më formirë. Vajerë, sa ishte valizha e dorë me durse? Valizha e atë sa të vijë. Sa? Ta bërë më duartë, më duartë. Shembulli i korabit, dhe më thonë, është edhe klubet e tjera, dhe më të njashë me korabit, dhe duhet të amenojnë shumë mjerë për para se të, dhe themi, të mendojnë për ndarën superiore. Ka shumë punë në për ndarën superiore dhe ka dhe shumë shpenzime. Shumë e vështirë që normal. Dhe nuk është thjesht dëshira dhe më thonë që duhet darën superiore dhe pastaj çfarë. Jo, bëju korabje, bajtë ritmin dhe një farë mënyrë, pastaj... Tani u pompua shumë me fjellë me dy sponsor të fuqishëm nga Amerika, po çfarë, për strategjia në ka 2 vite. Ka lidhë edhe me po themi që nuk luajnë dot asnjëherë në stadiumin e tyre etj. Gjithë pas pra, domethënë pa pasur stadium. Domethënë kur s'ke stadium, kur s'ke stadium sot, domethënë është pothuajse pamundur. Më nëse ndodhi me Vllaznin. Shqyr fitoi Vllaznia, edhe më në vështirësi e futi Tiranën, do ta shohim një herë në këtë kronik si edhe kukcin flamurtarin gjithë bashkë. On block. Edhe pas javës e 27, Kuksi ruajti me fanatizëm rolin edhe pathyeshmit pasi mundi 3-2 luftëtarin duke qëndruar në majën e renditjes. Formacioni i trajnerit Ernest Gjoka dhe rivalet ishin protagonistë një 90 minutësh i pa shumë emocione, por që pati 5 gola dhe në fund legjitimoi 3 pikë të tjera për veri lindorët. As koha për të mësuar me fushën nuk u llogarit për ekipet kur ekuilibrat u prishën me një gol të Shametit i markuar fort, por jaftë shkëputet atë herë kur kushtrimi vjen nga krahët. 1-0 për Kukësin nuk zgjati shumë pasi Eri Lamshe shënoi ndoshta golin më të lehtë të karrierës. Një tepin pran vijës që riktheu para speshën. Kukësi shtoi presionin në kuadratin e luftëtarit dhe mbrojtja u thye përmes një ndalese të bukur të Pejës që detyroi Bojom në një autogol. Bomberi më i njohur kroati superiores tregoi pse i kushton aq shumë financave të Kukësit, me diagonalen me të djathën që vleti 3-1. Gjirokastritët që kishin edhe mungesën e rëndësishme të Bregut provuan të riapin ndeshjen me një supergol nga distanca të Beqirit, por koha nuk premtonte. Në 10 minuta kryesuesit administruan avantazhin e Brisht që vlen 3 pikë. Më e rëndësishmja mbetet ende shifra 0 në kolonën e humbjeve në kampionat. Fundjava që certifikoi daljen pa bujë të Tiranës jashtë diskutimit për Europën riktheu gjithashtu ethet e rënjes për ekipin kryeqytetas. Në klasikën e futbollit shqiptar përballë Vllaznisë fitoi grinda dhe dëshira e kuqebluve të Cungut ndaj Tiranës së 1-1 problemeve. E deshënoi pak para pushimit, por arbitri shvlerësoi golin për një faull, ndërsa u desh një penalti në favor të Vllaznisë për të prishur ekuilibrat. Autori i avantazhit mbrojtës i Gocaj. Tirana arriti të rikthente para speshën me Sise duke intriguar për balljen me Shkodranët, por një neglizhencë në pravavir riktheu miq në pozicionin dominues, kur Vllaznia shënoi golin e fitores me Gurishtën.
2-1 për kuqe plotu mbyll sfida e Selman Stërmasit e cila nisi mirë për vendasin, por përfundoi keq me përplasje mes tifozëve. Bardh dhe Bludu parakaluan edhe nga Teuta e cila fitoi 2-0 përballë Laçit në derbin e mbijetesës që zhyt Kurbinasit edhe më shumë drejt rënjes. Dita dhe Markovic ishin autorët e golave në bregdet, golat të cilët erdhën pas aksioneve me goditje standarde. Ortek i vërtet ishte 90 minutëshi në një tjetër qytet bregdetar me flamurtarin që shënoi plot 6 herë në portën e korabit. Të zhveshur nga objektivat e tashmë edhe me pak dëshirë për lojë, Dibranët e kthyen në transfer turistike udhëtimin e Vlorës, ku garuan me radh për të qenë në tabelën e shënuesve Shkodra, Telushi, Bushiç dhe Neziraj. Këtyre ju shtua edhe Peposhi që firmosi autogol, në pamundësi për të shënuar në kuadratin që duhej. Ky edhe të tjera rezultate intrigojnë finalen e sezonit, gati për të pasuruar me Alianca brenda jashtë fushës, e si gjithmonë asnjëherë të faktuara. Një 27 ndeshje gzim, papësuar humbje Kuksi, që vazhdon të kryesoj këtë kampionat me merit. Po, dhe kjo shifër merë vlerë dhe në deri në ndeshjen e fundit, sepse në qofse ka një kundërshtar pa besë, dhe më thënë është luftetari, me atë mund të provosh shijen e humbjes, por kam përshtypjen që Kuksi, në qofse pretendon të dali kampionën në fund, do të thoja për një gjë është shpallur kampion, ata janë kampionët e pragmatizmit. Me shumë pak gjë, ata arin ta bëjnë realitet, do më thënë atë synimin e tyre të 90 minutave, e futën neshen vërsësi, mas i bëri gollin e dytë Gjiro Kastra, po prapë se prapë, ja ishen ata që e komandonin neshen, me gjitha të do të thoja që Gjiro Kastra, ndyshen nga natyra vetë, sot është këthyrë të kënjë zakon i fazëve të para, që gaboj shumë, bëri shumë dhurata. Dhe ishte dita gabuar për të bërë dhurat me Kuksin, sepse Kuksi kur kërion 2-3 raste, një e bën gol. Jo ti dhe pasaj të ndimosh të japësh një asist në rezultatin ndeshjes. Me gjitha të thoja që ndeshja me gjithse pati 5 gola, nuk mund të thuet se ishte ndeshje mirë. Jo gjithmonë golat e zbukurojnë ndeshjen. Në këtë rast, më vlenë kjo ndeshje. 3 pikët për ta kishën shumë rëndësi, sepse fundi e fundit Gjiro Kastra është ekipi pa besë. Edhe për Kuksin do doja të shtoja gzim se ka thyer një rekord në kampionatin shqiptar, skuadra që ka shënuar më tepër në një sezon, 17. Po, domethënë po ti bashkohesh bashkë me vlerë, domethënë edhe ka Gjiro Kastra dhe Gjiro Kastra. Dhe ka shënuar më shumë gola dhe ka gjithë kohë që nuk pson humbje, domethënë këto janë shifra kampione. Neve domethënë zakonisht, domethënë nuk i kemi shumë për zemër, nuk kemi dashuri shumë për shifrat, por dhe janë dhe këto pjesë e garës. Ja dhe nesti që kërkonim gola nesti gjogës. Dhe gjithatë, Manushtë është ditë e përshtatshme ku lumë luftëtarin që të ketë gola. Mënyra se si luftëtari ka magnet të po. Si shënojnë ata dhe si shënojnë ata. Prandaj e përmend edhe atë trajnerin sepse ai e ka zbukuruar shumë në mentalitet, jo vetëm në fushë, por tha që ne satrim ke porta jonë, më mirë shkojmë ke porta tjetër. Po Dani, ndërkohë kalojmë tek ndeshja tjetër, ajo e Tiranës me Vllaznin, në fakt një Tiranë që tashmë përfundimisht mund themi që është larguar nga zona europiane, është për të luftuar për të mos rënë nga kategoria dhe Kupa e Shqipërisë, ka që ka mbetur. Pa ke çuditshme që më qellon mua të flas për Tiranën. Por zakonisht flas për Partizanin. Me qenë se monitoron. Ja, ja, bëj shaka, faleminderit. Tirana me sa duket janë bashkuar disa terse bashk. Shikoj që përveç problemeve të kaluara me tifozët, me klubin, ka pasur me stadiumin, pra ka pasur dhe dëmtime të shumta. Unë personalisht, duke pas vlerësim maksimal për trajnerin Josa, sepse dihet përvoja dhe e sukseset e tij në të shkuarën, por nuk e kuptova shumë ndrimin, ndoshta po paguan edhe këtë mungesën e këtij lloj stabiliteti në skuadër. Por unë besoj që Tirana nuk është larg të qenit të rrezikuar, matematikisht mund dalë edhe kampion, ëh, sepse matematika e lejon me pikët që kanë. Flasim për kimin fizik matematikën. Po, por jo kisha fjalën që ndoshta edhe matematikisht matematika mund ta çojë një kategori më poshtë. Besoj që me përbërjen që ka dhe me sensibilitetet që ka për Tiranën, nuk besoj se Tirana do të rrezikojë. Okej. Angela, si do të ftojë Bujar Pregjën? Si do e prezantoje? Më falni që nuk kam shumë informacion. Bujari është legjenda e modiolës qëtare. Hajde, Bujari, Bujari, shpiti shpiti se të threjt e tyre. Më mbroma, Bujari. Tani, para se të fëdojmë. Franë Spanje e peti, apo jo? Ku, që është e i sistemi atë? Për që e o ditë shumë? Në dha gola, në dhoj, rimi një sekund të këtë që ishte. Normalisht është teknologjia ajo që është vendosë që do të aplikohet në stadiume,
në këtë ndeshje me të vërtetë ajo dha efekt sepse ishin dy raste të cilat i vendosi pra teknologjia se si duheshin marr vendimet. Ndërkohë që ka probleme sepse është e vështirë për vetë shpenzimet që ka për të bërë dhe për të aplikuar në të gjitha. Ka paqartësia akoma se pastaj po Rabirili, portieri nuk hidhet, ka ca gjëra si këto. Akoma normalisht jemi në fazën eksperimentale, janë ato natyrisht FIFA i ka përcaktuar të gjitha këto. Bëhet fjalë për një european të caktuar një gjë apo akoma shpresohet që të aplikohet ndoshta në botror. Kthemi kallë 12. Kthemi kallë. Do të themi dy gjëra për ndeshjen e sotme, Partizani Skënderbeu, duhet thënë në vazhdim të mendimeve që dha Zimi dhe Redi, për pjesën e parë, sidomos që ishte një ndeshje e vështirë, ishte një ndeshje e luftuar, një ndeshje me ndërhyrje, ndoshta në disa raste edhe më shumë se sa lejohet, duke pranuar që ndoshta është ka bërë pak tolerim arbitri, por mendoj që këto tolerime që bëri shkuan në drejtim të menaxhimit mirë të lojës, por mos më u bërë ai, mos bëhet ai pra protagonist për keq në ndeshje, duke lejuar thash disa faulla ndoshta. Si kemi se rrova gjyqtari, kush është gjyqtari? Është Andi Koçi, me meriton arbitër i ri i FIFA-s, është bërë te viti i FIFA-s. Arbitër me rendiment realisht në ndeshjet që ka qenë gjatë ditë kampionati, ka patur një ecurim mjaft pozitive. Sot ai ishte shumë. Natyrisht është duke aktivizuar dhe në aktivitetin ndërkombëtar. Vazhdoi me rastet. Do të themi dy raste kemi zgjedhur në fakt për këtë ndeshje, është një moment i pari, do të shohim rastin kur faktikisht është asistenti ai që ka gabuar që nuk ka sinjalizuar, por mund të them se është pozicion as loje, duket qartë që është pozicion as loje. Ndoshta për të mos mendoj unë, për mos në prerë lojën, ai nuk ka sinjalizuar sepse sulmuesi nuk e ka prekur topin dhe ka kapur topin më përpara, ka kapur topin portierit dhe nuk është bër aktiv sulmuesi. Në rast se do të kishim një prekje të topit nga sulmuesi, atëherë do të ishte pozicioni jashtë loje i qartë. Janë pozicionet e vështira, por çdo qoftë kjo logjik vlen. Kjo vlen. Do të shohim momentin tjetër kur është dhën faull, është dhën karton i verdh, po do të shikojmë që ndërhyrja e lojtarit Nicit të Skënderbeut është e tillë, është pak më shumë se sa për karton të verdh shikohet, por mund të them që lojës i vleti më shumë kartoni verdh se sa ishte dhënë kartoni kujt, sepse ai nuk ka qëllimin për të ndërhyr, ka shpejtësi vetëm dhe nuk e ka goditur me taka apo dhe jo me këmbë të tij, është me këmbë keq ndërhyrja dhe shumë. Ndërhyrja është e rrezikshme. Ndërhyrja është e rrezikshme. Është në limitet e kartonit kuq që edhe po tipe ndoshta nuk është gabim. Gjyqtari ndërkohë ka dhënë karton të verdh. Mendoj thash që në menaxhimin e lojës që i bëri kjo i vleti lojës dhe në përfundim. Ndoshta minuta 80 edhe mund të kishte qenë kuqe, po më duhet të ishte pjesa parë. Po ishin në fillim pati shumë nga këto. Realisht atë Everton Liverpool kur kujtoj dje, Çelësi i parë ishte i frikshëm në këtë lloj ndryshe. Kështu që ne e kanë vështirë. Nëse Partizani do kishte fituar, do diskutojë ndryshe. Konkluzioni në përfundim vlen që arbitri mendoi që e menaxhoi mirë ndeshjen. Po Bujar, më shumë se verdh apo. Edhe kuqe drejt për drejt nuk thotë dot për këtë rast. Jo, më dakord jam me Bujarin, po diskutoj rastin që do kishte kaloi pas shumë debat sepse fitoi Partizani që nëse Partizani do kishte humbur do ta akuzonte Bujarin fjalë për detyrën e vet shkencorës. Shikoj, unë them që edhe çado si të ishte rezultati, ajo është rasti, nuk është bardhëzi kartoni kuq. Qartë, ka qenë ndonjë rast, ka qenë ndonjë rast. Nuk është bardhëzi kartoni kuq. Minuta e ajo është rasti i diskutueshëm. 80 ishte kartoni i verdh, domethënë me Kobanin ishte kartoni për ne ishte kartoni i verdh, domethënë ishte i dytë i verdh ishte i kuq. Po, mund të ishte i kuq. Po. Okej. Ecim me rastet e tjera. Do ishin raste për këtë ndeshje. Do të shohim takimin në Tirana-Vllaznia. Janë tre momente të cilët kemi zgjedhur për të diskutuar. Është rasti i anullimit golit të Tiranës, ky moment kur topi faktikisht është prekur me dorë nga sulmuesi i Tiranës, por duket që në këtë rast sikur ka një vendosje të krahut sipër tek lojtari i Tiranës. Tani e ka penguar apo s'e ka penguar, e vendosja e krahut sipër lojtarit është në dorë të arbitrit, si e ka vënë re ai pra në këtë rast. Por prekja me dorë është e dukshme e lojtarit Tiranës. Për këtë qëllim është anulluar ky gol. Do të shkojmë në rastin tjetër kur është dhënë penalltia për ekipin, e Vllaznisë. Do të shohim momentin kur futet topi brenda zonës dhe këtu është
dora e hapur e lojtarit të Tiranës. Por kujdes se kena tifozët e Tiranës që ka prekur tokë. Janë zgjuar ata. Absolutisht. Mund të shtoj diçka me që pyetet për Tiranën që para, në fakt Tiranës edhe episodet nuk po i shkojnë shumë në favor për shtat këtë sezon. Pra po humbet pikë na. Pra këtu është një dorë e hapur, është dorë e pastër që nuk është pozicion natyral i lojtarit dhe mendoj që vënja e 11 ka qenë saktë në këtë rast. Okej, kemi gjëra të tjera? Më duket se është një moment tjetër. Kemi edhe një të fundit duket, po. Ta shohim bashkërisht, jemi gjithmonë këtë ndeshje Tiranës. Kemi ke Tirana. Kemi një rast kur nga minuta e fundit lojës është një kontakt, një rrëzim brenda zonës së lojtarit të Tiranës. Është ky momenti kur brenda zonës rrëzohet, por duket sikur lojtari i Vllaznis nuk ka bërë domethënë një lëvizje për të penguar atë. Më tepër ka kërkuar kontaktin sulmuesit. Thot një miku jon nga Facebooku gjithmonë që Bujari kur ariki kjo pjesa e Moviolës e uli çik sërin, hedh një lloj për gjumin në studio që mos ketë reagime. Ja, absolutisht. Valium, ka një volum që nxjerr nga tani, stop. Edha efektin dhe mua dha adit. Ju të dy, por ju dy e dharë si ju pash për gjumë. Në dha një efekt të kundër, Manush. Vini redi qka që nuk ka bërgabime në kamerat qita. Vurare një gjë, Manush, që nuk shkonde. Ndeshja Partizani me Skënderbeun kishte 1 milion episode për të marë. Nuk mund të kalonte me dy raste. Aty ka historinë vete, do më thëmë, për në rrët raste. Si janë dhe i sikte në rrët. Nuk barazohet ajo me këto ndeshjet e tjera. Kjo ndeshje kështë shumë probleme. Për hirtë asajt, që ne themi e ka manaxhu mirë arbitri, nuk mund të kalosh dhëtë me dy raste. Ajo ndeshje kishe shumë shpjegime për të bërë. Kështë është mendimi im, nuk e di. Vazhdoj redit. Në qa mendimi ke redit për të? Kështë kështë disa rasi që pasi mund të shikosh. Po, Mima, nuk është se kena bajt në atë mirë. Unë është për analizim të lëgjim. Unë me të rastet që ishin, nuk ishë shumë për të diskutuar. Kjo është e problemi. Ndërsa, ky moment i ndërjyres dhe pozicionin jashtë ishin më evidente. E di qarë problemi kam e tu? E vërë që nuk kam më shumë gabime nga gjyqtarët, si është rritje cilësis apo... Jo, nuk besoj që është rritje cilësis. Atë cilësi që kanë pas kanë, vetëm kanë ndryshu urdri. Kanë ndryshu direktiva. Qa urdri i betoni? Po, për shumë kjo Andi Koçi, për shumë ka bërë dhe një ndeshje tjetër të mirë, që do më dhënë tregonë që po ti kështë dhe në bështetje dhe ti thoi që në vidhim, që mbani drejt, këta do tregoni më shumë, do paraqitëshme më mirë. Kurse për i letë lirë dhe i letë gabojnë, pasaj ka ndohë kjo se mësaro. E diku qa kemi bërë në dy fazët e para, kemi bërë, do më thëmë, gafa rekordmene fare, do më thëmë, këtë pa para në janë kabinatin tonë, ta shi shiko se qa neshë po darin. Kush ka rritë futbol dhe di shumë mirë, do më në qatë vidri, po deshme në majhë e matë rejtë si dush, nuk ka... Gabimi njërzor, gabimi njërzor, shtë është... Ja, bërë, këtë fleta mama, po, urdra shefët. Sigurisht, në kabinatin shqiptar njifën këto, dijen dhe... Janë gabime tendencioze të gjyqtarve, si që ka ndodhë penalti fazën e dytë Kuksi fantazm në Gjirokastër, apo si që ka dhe rastet tjera. Atëherë, kur duhen gjyqtarët, kanë të reguar se janë shumë të drejtë dhe e mbajnë ndeshën shumë mirë. Jo derbi, po dhe ndeshët të forta si kjo e sotmja. Nuk duhet të ndikojnë në rastet tila dhe të vendosin këta shumë episodet të ndryshme që mund të përcaktojnë më pas. Po kur një gjyqtarë e mbajnë drejtë, që duhet të qaloj mesajt ju që lexoni këto? Mendoj për shumë... Vuduqen. Kur një gjyqtar e mban drejt, do thot leje të luaj si do dalin deshja, dyja ekipet. Bujar, falënderit javë të mbarë dhe... Vetëm një gjyqtë, vetëm një minutë. Do të jetë mirë, sigur tishën komandoheshën shumë me susë arbitrat, që të thuesh bërë këshu dhe bëja shumë, por nuk mendoj që mund të komandohen kaqë të lajkë. Bojë, neshjet... Jo me susë, po me buton komandohet. Neshjet... Sta me susë, ta me butone, se me susë, jo susë, që për vështirë. Si janë të lidhë, si janë të lidhë, gabime ka. Ne shohim neshën ndërkombëtare, kur ka gabime plot, nuk mund të themi që ka bërë me qëllim Barcelona me Paris Saint-Germain. Gabime kishte arbitri plot. Kështu që edhe këtu do të ketë gabime, por mendoj që pa i valiumi, çfarë është i valiumi që na thënë neve, se na thonë se çfarë i valiumi që na. Është ai. Punë mbar. Faleminderit, pastaj tregoj çik dosjen edhe Prodanit sa i kujton që e ke bosh. Pastaj. Ai valiu më nuk ngelet nga asambleja pas sa shpërndahet jashtë. Do kthehemi me besar do nisim ty. Edhe njëherë për kontarën, masi marim shkak nga shkrimi ytë sot, ku gjatë javës kemi pasë presidentin që kërkon një loj
mirë kuptimi tifozve, pak në formë falje, dhe Biazi që pastaj jo me Xhakën këshu. Dhe përdojnë, kemi ca prapaskena, ta nisim bashkë. Sigurisht, është vërtetuar se gjendja në Kombëtare dhe situata nuk është as pak e mirë, ka konflikte, ka përplasje, si që ishte largimi Xhakës, edhe gjithë analistët, specialistët dhe gjithë e kanë kritikuar dhe Biazin për lojën e ti. Po. Madje, më i ashpër ka qenë Afizi që ka thënë që cikli ti mbaroi dhe mund të largohet. Ndoshta, që më përpar, kur përfundoi Europiani. Dëryrja e presidentit ndoshta ishte një lloj shfaqësimi për gjithë situatën e vështirë që në të cilën është përfshirë Kombëtaria. Nuk mendoj se mund të kalohet me kaq lehtë, domethënë duhet të ketë një zgjidhje dhe një strategji për të ardhmen. Është vetëm kanë mbetur vetëm 4 ndeshje dhe janë ndeshje më tepër statistikore, mund të themi, se s'ka asnjë lloj shansi. Okay. Sinemati, Prodani, Adi, Jupi për opinionin e tij. Shkrimi që u botua ke gazeta Panorama nga presidenti ishte zgjedhur në një datë ideale, manush, ishte për 1 prill. Edhe titulli ishte Kombëtarishë e gjithëve. Imagjino tani, domethënë për 1 prill të mendosh që Kombëtarishë e gjithëve. Po, e bukur. Sepse Kombëtarishë e gjithëve kur Kombëtaria tani, se Kombëtaria kur vajtin kualifikim, gishti shkonte vetëm për njërin në favor vetëm presidentit, që Kombëtarin e ka çuar vetëm presidenti dhe neve nuk kemi dhënë prova që është e gjithëve. Ajo që ndodh tregon që Kombëtaria e gjithëve është. Është e gjithëve, po. Po jo tani të ndajmë Kombëtaren e gjithëve, tani që është me humbje. Është e gjithëve pse? Për çfarë është e gjithëve? Nuk ka nevojë ta kujtoj presidentin që është e gjithëve. Secili e di vetë se sa ndjen Kombëtaren. Dhe kam përshtypjen që kjo ishte më tepër si një letër e hapur e presidentit që bëi gati, domethënë, mbasi dha ato emisione televizive, tani doli edhe me shkrim gazet dhe kjo është më tepër një fushat që përgatit vajtjen e tij në UEFA, se sa është, domethënë, ndonjë gjë që ti kujtosh njerëzve se ku e kujtosh Kombëtaria, është e jona apo është e pronarëve. Prodani? Nuk besoj se ka lidhje me vajtjen në UEFA. Kandidimi për UEFA është një veprim personal i presidentit Duka. Ati kandidaton personalisht jo si përfaqësues i Shqipërisë. Pavarësisht që mund të jetë propozuar nga federata jon, ç'është kjo? Jo, mbaroj. Mund të ndryshoj. Nuk ka të bëj shumë një fushat tu në Shqipëri për fushata bëhet. Jo, nuk them se ndikon për këtë, më jo, po them domethënë që ç'është ky intensitet? Ke panë presidentin e federatës italiane ose federatës tjetër që dalin një herë tre ditë në televizion ose në gazeta për çfarë del? Kur i gjohet futbolli kështu, sidomos kur e di shumë mirë, domethënë që sa më shpesh të dalësh, aq më shumë ndjell antipati tek publiku, sepse ti del në këto momente që ti publikun e ke quajtur fajtor në Palermo. Ndërkohë, në Izraelin the fajtor është policia. Pastaj e vulove, nxorret tifozërin, si nuk mori një përgjegjësi ky president. Ka ndruar 6 herë. Ka gjithë ato mëkate Kombëtaria dhe tani prapë ngelim këtë Biazi, ky ngel domethënë pastër fare. Dhe ti thuash personale që shkon ai atje. Po të shpjegonte pse duhet me qenë atje. Ka një të mirë Shqipëria apo e ka personale? Sepse derisa del në gazetë dhe i bën letër publikut, shpjegoi edhe pse po hyn në UEFA. Cila është e mira Shqipërisë që po hyn në UEFA? Është personale? Nëse është një triumf politik. Okej, shikoj, unë është triumf politik ta marr vetë. Po pa, kam frikë se do thonë që shikoj se çan hodhi, shkoj Shqipëria atje dhe vetëm përmjet ti shkon në UEFA. Jo, jo, kjo. Dhe nuk do i themi dot njerëzve që në UEFA ka qenë nga Luksemburgu, ka qenë nga Kipri, ka qenë nga Malta, ka pasur shtete më të vogla që kanë pasur antar komitetin në UEFA. Kështu që mos përgatitemi për një bomb të madh. Jo, no, eksakt, unë do të them thjesht me që u hap si tem, do për sjellim do thosha që kandidimi i presidentit është i propozuar me siguri nga federata, por është personal. Nuk është se fiton zyrtarisht dhe Shqipëria nuk fiton asnjë gjë. Ai atje zgjidhet, nëse do zgjidhet, urojmë që zgjidhet për të kryer funksionet në kuadrin të UEFA-s, bile nuk mund të themi që vajtja atje dhe Shqipëria do përfitoj këtë, por kjo është jo e tij. Po ja ta mbaroj, por performanca e tij atje, nëse do fitoj, do të jetë ajo që do t'i japi vlera futbollit shqiptar. A performanca e tij do jepi vlera futbollit shqiptar? Ah, do të mos çeka thjesht kështu pas ka emision. Po jo, jo, po nuk ka, por ti brenda në UEFA presidenti jon do luftoj futbollin ton. Si del tani se ka luftuar dot. Jupi, jo nuk di ka qenë java e polemikave, por më shumë dalemi se kjo është diçka ndoshta pa interes për publikun. Tek pjesa e De Biazit mos e akuzuan pak, do të thënë, opinioni sportiv më shumë se ç'duhet. Pastaj një ndjej faj ndoshta i presidentit.
edhe një herë, opinion sportiv. Pati një opinion sportiv që gjatë sa javë të paktën që e rëndonte ndoshta edhe para kësaj jave Debiazin për rezultatet e dobta të kombëtares, sidomos duke parë edhe ndeshjen e fundit. Që eksesive, që egzageruar kjo gjë apo ka një pjesë të mirë të fajit Debiazi për gjendjen aktuale të kombëtares? Mendimi im është që Për gjithë çfarë flasim, ne veçalojmë shumë në aspekt njerëzor. Aspekti njerëzor, gjithë personazhet që flasim çalon shumë. Duke i përfshirë të gjithë. Edhe ky është një problem shumë i madh, por unë do mundohem të ndaj aspektin njerëzor nga me anën profesionale. Sepse më pëlqen shumë që ti kem të ndarë, ose në fund fundit neve Debiazin e kemi si një profesionist, po themi, edhe për mendimin tim një profesionist mirë, i cili ka ardhur të paguhet të bëjë një punë për të mbajtur një ekip kombëtar i cili është po themi, është një pasion i gjithëse, çfarë pronë është? Është pasion i gjithë për të vlerë, diçka jonë gjithë. Për të gjithën, për cilën të gjithë ne jemi të interesuar që të shkojë mirë. Nuk ka asnjë shqiptar e që mos sa doj kombëtare të shkojë mirë tjetër para. Problemet lindën që në momentin e të shkuarit në Europian. Aty të gjithë filluan të mundoheshin të privatizohen ose të bëheshin protagonistë më tepër se ç'duhet për ngjarjen, për të marrë merita etj etj. Të gjitha palët. Të gjithë palët, dhe aty çaluan të gjithë në aspekt njerëzor. Sepse, po themi, fama, pushteti, droga, alkoli, po themi, janë gjëra që, po themi, amplifikojnë karakterin e një njeriu. Dhe një njeri duket në momente, po themi, egzaltimi ose në momente të vështira, aspekti njerëzor. Dhe ka që kisha për thënë për këtë pjesë. Dhe problemet kanë filluar që atje. Dhe ato probleme pasaj po zvaritën deri këtu dhe kanë sjellë situatën në këtë pikë që është. Kurse për aspektin profesional pasaj, unë do të ndajmë vetë dhe do të flasë për këtë, dhe për ndeshjen, dhe për ndeshjen me bosin. Sepse ndeshjen me Italinë e komentuam. Unë prapë jam i mendimi që neve prapë nuk bëmë një ndeshje të keqe, në basë mund të jetë paradoksale kjo. Mendimi jo të shumë. Neve humëm një ndeshje me bosin, me i kundështari cili është me i forë se neve. Tjetë të tjera të kombëtares të Debiazit njëra në fakt, u tha nga Redi, po është deklarata Debiazit tek sfidante pikal, është zgjeruar më tepër si çështje. Unë kam dëshirë të qëndroj kur të tjerat kanë besim tek unë dhe mendojnë se mund të çoj përpara ekipin. A duhet kemi më besim tek Debiazi? Ku e kemi foton? Ja, ku e kemi. Citimin e trajnerit. A ka më besim të këtë Debiazi, Gzim? Në fakt, po të jemi njërës besnik, dhe më thënë, duhet kemi besim. Sepse, vetëm ca mujnë për para, Debiazi ishte idhull i jonë, ishte ai që na mësoi futbolin, sepse ne nuk dinim asë që ishte topi, asë që ishte loja në mbrojtje, asë që ishte loja sulmuse. Ne i dhamë merita më shumë se që ta konte, odhëm poshtë gjithë brezet e tjerë të futbolit, odhëm poshtë gjithë trajnerët e tjerë që kanë punuar me kombëtaren, me gjithë se kemi shpenzuar shumë, se është drejtën, asë nuk guxon njëri që ta bëj llogarinë se sa është shpenzuar për lojën për ekipin kombëtar, domethënë, jo vetëm ekipin kombëtar, por vetëm për trajnerët. Do të thoja ne meriton të ketë besim dhe do të thoja që besimi tjetë shpirtëror, jo besimi komanduar. Sepse besimi këtu këne nuk është ndjenjë me brendshme trupit, shikoj shumë njerëz që mbajnë qëndrim ashtu siç e do momenti dhe e tradhtojnë Debiazin. Kjo është më e keqja që ne i servirim atij. A le t'ja lëmë Debiazin, ai është me dy pasaporta. Ati i shkon, një italian i shkon të dridhet. Kurse shqiptari mahet për burr dhe burrnin tonë ta tregojnë pak me Debiazin se ne po e tradhtojmë para kohe. Ne kemi tradhtuar dhe trajnerët e huaj tjerët. Por në shturp që 6 muaj përpara kishim udhëz shpirtëror, tash i themi bën Debiazi. Le ta mbaroj sezonin dhe të flasim bashkë. Qartë fare. Fotoja e dytë e ilustruar nga sfidanti Pikal është deklarata Debiazit për Gjakën. Gjaka nuk është se nuk zgjodhi Zvicrën, ishte Zvicra që nuk e deshi atë dhe pastaj ja erdhi te Shqipëria. Kjo është për shembull një deklaratë që na ktheu shumë prapa mendoj. Domethënë fjalët nuk janë si vera Marina, që verën e lehtë vetësohet dhe bëhet e mirë. Të vërtetën po e lehtë vetësohet bëhet e keqja. Kjo e vërtet nuk e ka thënë Debiazi në fillim. Kjo shkon për shumë një pjesë të madhe lojtarëve kombëtares që Zvicra e ka mbyllur derën dhe ata kanë argënë. Po dhe s'ka një rëndësi që të merrni këtë çështje më. Nuk do ishte trajneri jon tani që i po i thotë këto fjalë, nëse do i kishte dalë fati sa më i përpara kur u bën oferta. Shumë shkurt te kjo çështje, shumë shkurt semi kon. Jo, sepse momenti i parë që u tha kjo e tha shumë këtu në emision. Po. Dhe plasi një zallamahi e madhe. Por ama duhet të ndajmë se çfarë deklaratë pse e bëri Debiazi dhe si e bëra unë po themi. Tu lindi diskutimi me një gazetar, nuk e mbaj më sikur një gazetar. Dhe kjo ishte thjesht për të unë do të thon diskutimi lindi prej atij gazetari dhe po sigurisht disa 17 vjeçar që luajnë me Zvicrën. Dhe i thash, jo, në shkollaj të thuash tani që ata duhet vinë me ne, por nuk mund t'i bësh presion dhe sun një 17 vjeçari
që është me një ekip, ne do të mundohemi të marrim lojtarë të cilët nuk janë këtë Zvicër. Dhe përmendi rastin e Xhakës, dhe e përmenda si fakt që unë e dija që në atë moment, domethënë Zvicra nuk është e kishte shumë interes. Dhe u bën nami, ndërkohë që unë s'kisha asnjë qëllim për atë qartë. Ndërkohë tani, në atë moment kam dëgjuar që nuk është interpretuar mirë nga trajneri apo nga stafi. Tani në një moment vështirësie, ja kujton këtë lojtarin. Ndërkohë që lojtari është bërë pjesë e skuadrës tashmë. Kjo është një goditje që luan, që ka kaq kohë që luan me ekipin, nuk është në një moment të mirë, pra nuk ishte momenti, për ta thënë. Ai tani është lojtari i Shqipërisë. Ç'lidhje ka domethënë se çfarë se Adi. Vetëm një koment shkurtër. Jemi në mbyllje të kësaj pjese shpejt. Në mbyllje me Xhakën. Domethënë unë mendoj dhe besoj që Xhaka është nxituar te deklarata që ka dhënë, sidomos tek pjesa që unë luaj për Flamur dhe Debiazi luan për Legët. Është vërtet. Legët janë, nuk supozohet rroga, se jo legët se me marrë legët në fut dikush. Atëherë si bie, domethënë asnjë tash ti ke bazë lu për legët, s'lu për Fernandin. Domethënë si ta kuptojmë këtë? Nuk kishte sens. Kjo është e parë, e dytëm për çeu një editorial ke Panorama Sport, më fal se ndoshta po më në gazetën, po ke lojtarë që Debiazi ka larguar. Ku janë sot? Asnjë spëlum. Çak, çak. Ka disa me Kosovë. Jo, me radh, me. Jo, mos futemi këtu skemi. Nuk, jo, po them që më po thim bashkë, kështu që domethënë ai është kapiteni i Anies, ai është ky diskutim tjetër. Dhe pastaj jo, më vetëm shem. Për mundur Rashica, po haj se s'mua bëni. Mos Rashica është njëse, nuk është. Problemi është domethënë, na kupton? Lojtarësh, njëna duhet. Lojtarët kontratarë do të jenë serioz. A kupton? Këtu marr vetëm shembullin e Lorikut kur nuk luajti me Rumaninë, vendimi i vështirë për mos ta futë në neshje. A kupton? Dhe ai tha do kisha bërë një zgjedhje. Do profesionalizmi kontarës do profesionalizëm, nuk kanë to të kërada. Ai vendos, trajneri vendos patjetër. Sa kishë që për të thënë? Me Debiazin po ta shkoni e kanë lënë nervat. Asnjëherë gjatë tyre 5 viteve s'ka qenë ndonjëherë sa nervoz sa është në periudhë. Është e vërtetë dhe në deklaratë hapi intervista të lexohe. Sulmon lojtarin Xhakën, ka sulmuar. Okej, ta lëmë një. Angela, ti si je me Europën? Mirë, do të thonë në lidhje me kombëtaren shqiptare, ne unë kam dëgjuar shumë Debiazin që nuk marr vesh do të thonë nga futbolli, por që kombëtaren e ndjekim të gjithë edhe bëhemi shumë tifoza kur luan ajo. E kam ndjekur, do të thonë kur ishte në që hyrin European, e kemi ndjekur shumë edhe do të thonë ndeshjet e fundit jo dhe ai. Shumë ke tifozë nga këto skuadrat me shtetet e Europës. Me Milanin. Po me Milanin? Po. Sa e madhe. Shihemi një herë pas. Barcelona çfarë bëri Barcelona? Sa doli gzim se ishim duke punuar. Barcelona do shikosh tani më vonë nëse ka dalë. Duke se humbi. Ta shohim dhe Barcelona. Si humbi Barcelona fitojmë duke. Çfarë doli? Shihemi pas pak do për Realin.